Fija e flokëve të Muavijës. Një mësues që jepte mësim në një shkollë të mesme në njërin prej orëve të tij vuri re se disa nxënës nuk ishin të vëmendshëm dhe kishin mbetur prapa me përsëritjen e tyre. Kështu, ai vendosi të mësoj diçka. Pas disa ditësh kur hyri në klasë dhe posa ul, ai habiti nxënësin duke u thënë: "Çdo njeri leti largoj libra dhe leta nxjerr një letër dhe laps." "Pse?" pyetën nxënësit. "Keni një provim tani," tha ai. Nxënësit ankoheshin derisa po ju bindeshin pa dëshirë mësuesit, po një nxënës jo shumë i mençur me trup të madh, i cili njihej si ngatresta Albertiti. "Mësues, ne nuk dëshirojmë provim tani. S'mund t'i përgjigjem pyetjeve të provimit as pas përsëritjes, por si është puna kur nuk kemi bërë asnjë përsëritje?" Nxënësi e tha këtë me një ton shumë të vrazh dhe mësuesi u egërsua. Ai tha: "Gjërat këtu nuk ndodhen sipas dëshirës tënde. Ti duhet të bësh provim. A kuptove? Nëse nuk të pëlqen, atëherë dil jashtë klase." Nxënësi ja ktheu i zemruar: "Ti ngritu dhe dil jashtë." Mësuesi u kthye nxënësit, shkoi tek ai dhe filloi ta shante: "Ti s'ke edukat, je i pasjellshëm." Nxënësi u ngrit në këmbë dhe pas kësaj ndodhen gjëra që më mirë të mos i përmendi. Kjo mund të kuptohet vetvetiu. Çështja shkoi deri tek administrata e shkollës. Nxënësi u ndëshkua duke i ulur nota e sjelljes dhe u detyrua të betohej se nuk do të kishte sjellje të keqe përsëri. Sa i përket mësuesit, çdo person në shkollë filloi të fliste për të. Ai nuk mund të dilte në korridore të mos i dëgjonte të tjerët duke përshpëritur për të, derisa u detyrua të largohej dhe të shkonte në shkollë tjetër. Tani, një mësues u ballafaqua me të njëjtin dilem, por ai veproi si duhet. Një ditë ai hyri në klasë dhe i befasoi nxënësit duke thënë: "Ju lutem, nxjerrni letrat dhe lapsat. Keni provim tani." Një nxënës, si ai më parshmi, bërtiti: "Mësues, ti nuk mund të bësh provim kur të pëlqen ty." Mësuesi ishte si një mal që mund të ndjente peshën e parëndësishme të personi që përpiqej t'i ngjitej atij. Ai e dinte se kryeneqet nuk duhet t'i përgjigjesh me kryeneqësi. Ai buzëqeshi dhe shikoi nxënësin dhe pastaj tha: "Pra, ti nuk dëshiron të bësh provim?" Nxënësi i tha: "Jo." Mësuesi i tha me gjak ftohtësi: "Në rregull. Kush nuk dëshiron të bëj provim, do të pallafaqohet me procedurat disiplinuese të shkollës, kështu që shkruani pyetjen." Pyetja e parë: "Zgjidheni ekuacionin vijues." Mësuesi filloi të jepte pyetjet, por nxënësit nuk rrinin të qetë dhe tha: "Nuk dua të bëj provim. Përsëritja i më pashmi." Mësuesi shikoi nxënësin me buzëqeshje dhe i tha: "Apo të detyroj të bësh provim? Ti je i rritur dhe përgjegjës për veprimet e tua." Nxënësi e pa se nuk mund ta zemëronte këtë mësues, kështu që ai u qetësua. I nxori lapsin dhe letrën dhe filloi të shkruante pyetjet. Pastaj ai u përball me masa disiplinore të administratës së shkollës për sjellje të keqe. Kur mendova për këtë tregim, kuptova dallimin e aftësinë e njerëzve për t'u ballafaquar me situata të ndryshme dhe dallimet në ekspertizën e tyre për zgjidhjen e problemeve ose përkeqësimin e tyre. Kryeneqësia ndaj kryeneqit sjell vetëm eksplodim. Çdo kush e di se luftimi i zjarrit me zjarr vetëm sa e shton flakën, kurse përgjigjja ndaj të ftohtit me të ftohtë nuk jep rezultate të mira. Për rrjedhim, bashkëveprimi i njeriut me të tjerët duhet të jetë sikur fija e flokut të Muavijut. Është pyetur Muaviju një herë: "Si ja dole të qëndrosh guvernator për 20 vite dhe halif për 20 vite tjera?" Ai u përgjigj: "Në mes meje dhe njerëzve vendosa një fije floku. Unë e mbaja në një skaj dhe ata e mbanin skajin tjetër. Nëse ata të tërheqnin nga skaji tyre, unë e leja të lirë skajin tim me qëllim që të mos kaputej. Nëse ata e lenin të lirë skajin e tyre, unë e tërheqja nga skaji im." Allahu e pas më shiruar atë, sa me menqëri ka vepruar. Ne të gjithë pajtohemi se nëse partnerët e një çifti bashkëshortor janë të dytë kryeneq, atëherë ata kur nuk mund të jetojnë bashkë në lumturi. Ngjashëm, dy njerëz kryeneq nuk mund të mbesin shok gjatë. Më kujtohet kur e mbajta një ligjërat në një burg. Ligjërata duhet të mbahej për një seksion të veçantë të burgut ku shumica e të burgosërve ishin dënuar për vrasje. Kur e mbarova ligjëratën dhe të burgosërit u kthyen në qelitë e tyre, njëri prej tyre erdhi për të më falendëruar. I kuptova se ai ishte organizatori i aktiviteteve kulturore në burg. E pyeta:
për shkaqet që më së shumti i shtynë këta të burgosur për të kryer vrasje. A ju përgjigj, vetëm zemërimi. Pasha Allahun shenjë i dashur, disa prej tyre kanë bërë vrasje vetëm për shkak të mosmarrveshjes me ndonjë shitës për disa rial ose në ndonjë puntor në pompë të derivateve. Pas kësaj më kujtuan fjalët e të dërguarit alayhiselam. I fort nuk është ai që e rrëzon kundërshtarin për toke, por personi i fort është ai i cili përmban zemrimin. Po, hero nuk është ai që ka trup të fuqishëm i cili e rrëzon atë me të cilin përleshet, sepse po të ishte kjo shenjë e heroizmit, kafshët do të kishin zënë vendin e parë. Përkundrazi, hero është personi inteligjent i cili di si të ndërveprojë në mënyrë të shkathme të tjerët në situata të ndryshme. Hero është ai i cili vepron me taktik me bashkëshorten, fëmijët, menaxherin dhe kolegët pa i humbur ata. Një hadith thotë: gjykatësi nuk duhet të gjykojë derisa është i zemëruar. I dërguari na urdhëroi të përgatisim vetëm në vetëpërmbajtje. Ai tha: durimi vjen nga vetëpërmbajtja. Kuptimi i kësaj është se kur njeriu ta përmbaj zemërimin për herë të parë, kjo mund t'i shërojë emocionet e tij për 100%. Për herë të dytë, kjo ulet në 90%. Për herë të tretë, kjo ulet në 80% e kështu me radhë, derisa vetëpërmbajtja të bëhet natyrë e personit. Një incident që kanë ardhur si pasojë e zemërimit është kur një herë shkova në qytetin Amlaç, i cili gjendet 300 km në jug të Gjiddes, me qëllim të mbajtjes e një ligjërate. Pjesë e audiencës ishte një njeri që zemërohej lehtë. Ky i ri, një herë po e ngriste veturën me shpejtësi normale sepse nuk ishte duke nxituar. Prapa tij ishte një veturë tjetër shoferi të cilës dukej se po nxitonte dhe po përpiqej të tejkalonte. Kur e pa këtë, i riu ngadalcua edhe më shumë dhe ja bëri me shenjë veturës prapa që të ngadalconte. Shoferi i veturës prapa e humbi durimin. Ai e vendosi këmbën në pedalet të gazit dhe e bëri një tejkalim të rrezikshëm, por askush nuk u lëndua. I riu e grësua, pasi ai ishte njëri që zemërohej për gjëra më të vogla se kjo. E shkeli pedalin e gazit për ta zënë veturën që e kishte tejkaluar. Ai filloi të bërtiste dhe i bënte me gjeste shoferit të veturës që të ndalej, i cili u ndal. Ai e la shallin dhe urcin e pasagjerit, e mori një qelës të rrotave dhe doli nga vetura. Ai duke se po vlonte nga inati derisa po ecte drejt veturës. Papritmas, ai pa tre burra të fuqishëm duke dal nga vetura tjetër, të cilët po vraponin në drejtim të tij. Ata ja kishin parë qelësin e gomave në dorë dhe kishin kuptuar se ai po dëshironte të përleshin me ta. Kur ai pa duke vrapuar në drejtim të tij dhe kuptoi se ata i kishin parë qelësin në dorën e tij, ai e ngriti atë lart dhe tha: "Më falni, vetëm dëshirova t'ju tregoj se ky qelës ka rënë nga vetura juaj." Njëri prej tyre e mori qelësin dhe të tretë u kthyen në veturë, kurse i riu mbeti duke i përshëndetur. Ekuacion: zemërim plus zemërim, barazi eksplodim.